shumë rëndësishme, do të thonë mënyra se si u edukimi qysh me lindje e fëmijës, e që do të thotë ë do të thonë babai dhe nëna, do të thonë ndodhen përballë një fakti të kryer tashmë, kanë sjell në jetë së bashku, pra me ndihmën e Zotit, kanë sjell në jetë një njerëj, ë, një jetë të re, do të thonë shtuar një jetë në familje. Dhe ndjesia e përgjithshmërisë për krijesën që ka ardhur, unë mendoj se është hapi më i rëndësishëm i edukimit të këtij fëmie në të ardhmen. E para, e dyta, nëse ne kërkojmë prej fëmijës që të jetë i edukuar, ëh, ne duhet të shohim se çfarë kemi bërë ne për fëmijën, që do të thotë në një rast për shembull, vjen dikush tek Omer ibn al-Hatabi dhe i ankohej për djalin se nuk e respekton të tjerë të I thotë Omeri, sa i ke mësuar nga Kurani? Tha hiç. sa i ke mësuar nga hadithet? Tha hiç e po tha je ti që nuk e ke respektuar fëmijën tënd, pa ai nuk po të respekton ty. Që do thotë, nëse ne kërkojmë që nesër pas nesër fëmijët tanë të antë jenë dikush në jetë, nëse ne kërkojmë që nesër pas nesër fëmijët tanë na trajtojnë si prindër dhe të ndjehemi të nderuar prej këtyre fëmijëve, ne duhet shkryejmë ndaj tyre disa detyrime dhe vjen pikrisht ky moment që është edukimi i fëmijës me lindjen e tij, që do të nëse unë si prind i shlyej detyrimet që kam ndaj fëmijës tim, borgja, që unë borgja, atë e unë kam drejt a, dhe kam një arsye plus për të tjenë më korekt, për të kërkuar më shumë fëmisë tim e këshumë e ratë. që janë disa pi, piketa, do më thënë që obligohet prindi me ardhin e fëmisë një jetë, dhe unë mendoj se pika më rëndësishme që nuk duhet haruar kur është falendrimin hmm. dhe i kërjuësit. Do më thënë, këtë bësh me një njëri që ka ardhur një jetë dhe ti si baba dhe nën asin nën kanë qenë, do ato se bep se bep lingte, e ardhi së këtij fëmije në jetë. Faktikisht ai është sukses për Zotit, Nuk ka të bëj as me forcë, as me fuqi, as me mençuri, as është një dhuratë për Zotit, Sa mundohet njeriu në jetë për të bërë një shpikje, për të bërë diçka me 20 vjet, 30 vjet e tjerë e tjerë, tjer, ndërsa këtë jetë mrekullueshme që është fëmia vjen për 9 muaj domethënë. Është mrekulli për Zotin. Domethënë dhe nuk ka dyshim nuk ka prind që mos ndihet mirë që u bë me fëmijë